disa gjëra të renditura si teza. E kuptoni që janë të kuadruar. Të janë kuadruar, të highlights. Në përgjithësi te librat tan nuk funksionojnë. Unë atë mënyrë të formuloj. Shumë e bukur, a? Ja, shumë e bukur, pikërisht që të mësojmë një gjë të re. Dy nga traktatet më të mëdha, historisë e njerëzimit, fushën e shkencës dhe të filozofisë janë të René Descartes, traktat me metodën quhet, dhe tjetra dialog me dy shkencat e reja të Galileo Galilei. Dhe ajo formë paraqitje mund ngatëroj jo vetëm flutrën, po dhe shumë veta, veçanërisht ata që janë edukuar në Hollandë, ku René Descartes ka bërë atë punë vetë. Megjithëse ai është René, se i ka punën për drejt me numrat. Tani të kthehemi me atë që më the ti. Mund nuk më ngatëron fare, zoti Nazarko, fare, fare. Jo, nuk më ngatërova, ju e sqarua të shkëlqyshëm atë që s'është traktat. Po gjithatë un po them, këto pikat me highlights bëjnë ta lexosh librin shumë shpejt. Tani, pra do të nxjerr pikat kryesore. Po, të mos lexosh atë pjesë tjetër do të thoshë. Jo, nuk ka rasti më nazako. I çi drejtohet te një lexuesi pa dorë. Basha mund të ketë idera të ndryshme. Un kam një ide të tipit tillë mbi reformën me drejtësi. Që dhe këtë do t'ja them publikut. Gjoni publik i dashur. Nëse Perëndimi ne na thot që ne duam edhe pushtet ekzekutiv dhe legislativ dhe këtë është i bie një çange që duhet ta mësoni një herë mirë. Reforma e drejtësisë është veprë perëndimore për një arsye shumë të thjeshtë. E dini pse është veprë perëndimore? Sepse në vende feudale si joni nuk ka mënyrë tjetër për të operuar, sepse me mbajtur me para, një qeveri të majtë ose të djathtë, Perëndimi vetëm të çmendet, sepse faktikisht financon vetëm një burokraci të vogël rreth të parit dhe asgjë. Atëherë ka gjetur një formë shumë të thjeshtë. Çfarë bëj? Do ndaj pushtetet dhe më mjafton që të paguaj një këshill të mirë që quhet si spak ose prokurorin e librazhit që kur të më teket arras brenda atë feudalin e madh të Tiranës, mos merren fare as me prokuror këtë, as me këtë, po ti them atit 500 më merr më arras brenda atë. Pra, reforma e drejtësisë gënjen veten Basha dhe gënjen tjerë. Është reforma e Perëndimit për të vënë zap një klasë politike që ka 30 vjet që po bën çarshaf popullit shqiptar dhe që nuk e zën dot, sepse korrupton edhe veten, edhe sistemin e drejtësisë dhe tëra që ka përreth. Dhe Perëndimi ka vendosur këtë punë. Shumë njerëz që e gënjen veten, midis syre dhe Basha, që këtu na e ka hedhur Rama etj. Gënjen veten kot. Unë për para disa ditësh isha te këty dhe të regova regullën e elefantit në dyqan të qelqërinave. Asnjëri nuk shpëton nga këta, sepse ne, duke qenë pjesë e Perëndimit tani, jemi as jemi në BE, jemi detyruar, do më thëmë të ngrep duar kur na fut vërtet brendaj. Tani në lidhje me mandatet, Basha unë mendoj, dhe duhet t'ja thot të vërtetën Partisë Demokratike. Mja ka thonë e vërtetën. Ja, e vërteta është kjo, nuk është ajo që thot Basha. Edhe në lidhje me qetësinë që thot ai. 2010-ën e kemi përjetuar gjithë. Ju lut autoriteti më i madh, domethënë i letrave Shqip Ismail Kadarej bëri letër të hapur. 2011. Mos fut sherr dynjan ta, po për ato 10 vota mbaj qetësi publike e tani na flet për qetësi publike. Tani e vërteta që flet ai mbi djegjen e mandateve dhe me tëra për mua është një vjersh e improvisuar. Pse? Sepse unë kam thënë 1000 herë në këto emisione që Berisha, për shkak të alancave fluide me LSI-n, nga viti 2009 deri 2013, kur i numëroi 3 herë votat, në fund të 2013-2015 i dolën 200.000 mangut dhe këto 200.000 mangut ti i dolën 200.000 tepër LSI-s. Dhe 100.000 ishte LSI janë tepër. Jo, LSI-a ka qenë në vitin më shumë për numrat Robert. Po kështu po ishte. Më fal. 100.000 ishte më shumë. Po të ketë marrë një shiko. Në vitin 2009, PS-ja ka pasur 620.000 vota dhe 610.000 ka pasur PD-ja. 83.000 vota i ka pasur LSI-ja. Në vitin 2017, LSI-ja ishte vajtur 225.000 dhe ndërkohë PD-ja 100.000 më shumë. Jo, nga 70 deri në 225, i thonë 180.000 vota. Dhe përveç kësaj, është rritur Jo, jo, like, po jo, në rregull e ka si referohet 2009, në rregull. Tani edhe një herë. Ndërsa, po dhe ju ja. Tani të PD-ja. Tani edhe të PS-ja. Jo, po ti shin ashtu jam. Po ti jeni ashtu siç thua ti. Sepse un po shikoj sondazhet dhe bën mirë ti shikosh dhe ti. Unë shikoj. Po ti ishte se ishin ndar votat e LSI-s më dysh, kaq PD-ja, kaq PS-ja. Zgjedhjet janë mbyllur që sot i ka fituar PS-ja.
Jo, jo. Por po fryet po daja, pa ashtu. Pra Basha, Basha, zgjidhje matematike në alkimi. Po unë me matematik merrem, po si prala, po me prala nuk merrem unë alkimisht. Unë jo, numrat janë kimi. Numrat janë kështu dhe Basha nuk duhet gënje elektoratin e djathtë, po ti thot. Po ti ishin matematik, s'kishte zgjidhje. Po çfarë po gënjen? Ai po thot, unë mendoj që ky libër është i sinqertë me elektoratin e djathtë. Tani më lër, unë ndër preva. Problemi është Basha afton ky libër, afton ky trakt politik, po trak politik është tjetër gjë. Ashtu. Afton ky trak politik, njerëz jashtëgardhit opozitar ta votojnë Bashën. Kjo është ajo që mundohem të pyes. Ne mund të kërkojmë edhe gjëra, mund të jetë vezë. Mund të jetë vezë. Ora tani asnjëherë s'të fal, sa filloi unë, pastaj do të shokoj se vazhdon gjatë. Po flet, gjatë vazhdoi se zmlini. Në fakt po flet. Ai nuk është, ai mund të jetë një nga mënyrat me të cilët formë menaxhimi i cili përdoret shpesh në Perëndim sot. O i bëjnë pas gjedhe, o i bëjnë para gjedhe. Me këtë drejt, unë jap drejt lamit në të pikë. Pastaj, vlera e librit, në që se flasin për tema precize, zishtu ati, unë mendoj që Basha s'ka të drejt për reformën drejtësi, Basha nuk ka të drejt, por është brenda të vetes së ti, sepse duhet të afshehi dramën që shkruar midis PD-s dhe LSI-s, nuk i ka vjedhur njëri PD-s vota kur i ka numruar 3 vetë nga 2009 deri në 2013, dhe ka dalë po kaq mangut, dhe me të drejt Basha, duhet avristat baban që thua ti, nuk e ka vrarë, sepse Berisha mund t'i thoshtë rëzëtri, unë dhe të robat bëja leansë afluide me të kuqen e të majtve, sepse s'kisha vota, qa të bëja njënë, tani një regulloj, tani këta që kanë bëra këta të dy me njëri tjetrin, nuk ka arsye që t'ja fatoroj publik shqiptar si vjedhe të të majtës. Është maskaralek me ndorë. Po, Rakiplari, po të bëjt pyten që ju përgjish për gjysëm Nazar.